Çdo gjë ka një fillim. E prej këtij fillimi përjashtohet vetëm Perëndia. Bibla thot, në fillim ishte fjala, fjala ishte me Perëndin dhe fjala ishte Perëndi. Gjitha gjanat tjera nisin nga Zoti. Kështu ka ndodhur qiejve, tokës, planeteve, yjeve dhe tërë universit. Jezusi erdhi përpara 2000 vitesh në këtë botë. A erdhi dhe solli një plan me vete dhe ja shpalosi gjitha kumbëve. Mori mbi vete fajat dhe mëkatet tona. Për të vdesh në kryq. U varros. Pas 3 ditësh u ringjall. U ngrit në qiell dhe presim kthimin e tij. Ai tha, unë do të ndërtoj kishën time dhe portat e ferrit nuk do ta mundin atë. Shqiptarët për 1700 vjet ishin në shumicë populli i krishterë, e pastaj, mbi 80% e popullatës në mpushtimin turk detyruan të praktisin krishtin dhe kishën e tij. Në 16 tetor 1904, një grup i studentëve të Universitetit të Prishtinës, të cilët i thiri Zoti, nisën me të mbledhërit e tyre të parë sipas lavdisë dhe vullnetit të urtit Zot. Kështu nisi kisha më e re lokale në Kosovë me emrin Bashkësia Angjillore e Mesisë. Shkurt, nisi kisha BUM. Nga vitin e vet, Zoti u iti, e rriti, e ndërtoi tufën e tij, bashkësinë e tij, kishën e tij. Ato vite nuk ishin të lehta për popullin e Kosovës. Ishin vend i pushtuar, nuk kishte punë. Të rinjët iknin nga Kosova, ishin të izoluar. Mirë po, ata që po dëgjonin ungjillin e Jezusit, vazhdonin të mblidheshin për lutje, për adhurim, për pagëzime, trajnime, seminare, konferenca, takime tjera të veçanta. Betejën frimore e bënim këtu, ku bukës i thuhet bukë, e kripe skrip. Ungjilli është fuqia e Perëndisë, dhe kështu shumë jetë filluan të transformoheshin, të fuqizohen në frymën e shenjtë, të mësonin fjalën e Zotit, dhe të mbushëshin në vizione dhe estin drejt përfshirjes në jetën e njerëzve të tjerë, që ishin në humbje, armiqësi me Zotin e lavdishëm, në vujtje, dhimbje, vetmi, smundje, pausi, lëngata e të tjera. Për gjatë këtyre viteve, kisha BUM ishte një kishë strategjike dhe burimore për shumë projekte dhe bekime për vlezër, motra, kisha në vend dhe jashtë si për organizatat të tjera. Kështu prej këto dollën dhe porritën disa nisma e projekte të vogla që nga disa rritën, mendimin dhe të disa kishave, organizatave, partnere të kishës sonë, nga Amerika, Britania e Madhe, Gjermania, Suedia, Holanda. Ja disa prej këtyre nismave. Për 27 vjet në kishën BUM kanë dëshmuar se kanë pranuar Krishtin mbi 700 veta. Janë pagëzuar mbi 400 prej tyre. Janë shpërndarë me mira e mira kopje të literaturës krishtere. Me mira e mira dhurata të krishtindjes për fëmijët e Kosovës janë dhënë. Janë mbjellë disa kisha tjera në Kosovë. Zoti ka siguruar gati 1 milion euro për të blerë toka dhe për të ndërtuar kjo ndërtesë. Prej vitit 2017, kur është përuruar objekti kishës, kanë gravitur këtu mbi 5000 veta. Janë ndërtuar ekipe të shumta për punë të ndryshme. Përmes formateve online dhe transmetimeve televizive, mesazhi i Ungjillit besojnë se këto 27 vjet ka kapur rreth 50000 veta. Mirë njohë Zotit për së cilin antar të BUM-it, fëmijet, të rinjët, të mëshorit, për të gjithë shërbencit e kishës edhe ekipe tjera,
përpresin e kishës për nën partnerët tanë nga kombe tjera që kanë qëndruar me ne, përfëqinjët dhe misët tanë. Ne themi me një zë, duke i dhënë Zotit lavdi, duke i besuar ati, duke qenë falendërues ndaj ti, se ajo është kreju kishës dhe mbreti ynë, se tërë kjo histori është ti. Bëhu pjesë aktive e vibrante e kësa historie. Zoti ju bekoftë.